Qërë. Opo, si po në trasosh e Neptun, për të jepshin kartelin Happy. Me qatë kartel, zbritje, pik, promocione, plus e blen masinën, vinë të instalojnë shpi papore. Hëta papësha herin, bravo. Qërë, që ko koka, këtë ha. Me zgaba me folë, kërë gjë është ti, unë e folë edhe për ti, okri? Hajde ka dole. Mirë më në qesë, hëtëm! Qërë është ka të këmpru, ha? Folë gjë ku? Shama kë negativitet, kështu në pikë sa bëj, du në petë vi mirë më në qesë, petë vi u shimë, ti folë gjë ku. O, si të shoni gjë ku vërë, tu usilë mirë, e di që ka në interes. Që kë banak, ah, që kë banak, krejt kënet u konë, Ylberg. Edhe krejt që ka pëtë më të thonë, jo vetë që kë banak, po edhe që kë koridor, hetem. Krejt që ka ta shes zyni, që të komplet, krejt më rritë e hemja, me që të dy dure këmë bo. Apo, a? Shka pëtë më thonë, me që të dy dure këmë bo, hetem është se në një farë forme, moralisht, edhe unë e komë hisen që ban. Po që pëtë me thonë, Gjakov? Shka pëtë me thonë me qëta moralisht, është se edhe unë e kom hisen që të banak, hetem. Mirë, mirë dhe, mirë. Fol, shka pëtë me thonë, Gjakov? Merë ma për që të lbjerin punë pashë zote, merë ma se u metë, Gjakov, që të depresion në këta mëro, hajt. Aha. Hajt, thuj, armnurin e kom kushëri? Armnurin e kom i loke. Hajt, thuj, Arbënër, kom me t'kallzu diçka. Arbënër, kom me t'kallzu diçka. Zbohet kjo punë, Gjakov. Se kom diçka personale, po s'moj mi ju dyru ka falni. Që, o, Michelin! Ma me supo, ka t'u marrin keq, ka për mërbonja njerit kitë nërse dalap, dalap o dyja, ja? O, Gjakov, s'moj me marrë vesh me juvrë be burra, merë vesh? E, në je marrë! A të mërme s'na lotim, shëleguen. Hetem, nga mërë se djali o në gjendit, gjithë shka me punu, vishë me s'mu këthin, Gjakov. Ma dhe me si ashka tro jetën. Ma mirë jo Gjakov, jo se pëthoni me ande jo Gjakova ashtu, a di shka s'pëdu me përzi me juve heq. Pasha shpirtin e Bjordit hakis, kur sytë mës ma pafshin atë fmi, nuk ka djallë ma punto, është gjendit me punu për kërgjë heq. Kalzajt jemi të përsojnë gjendit me punu në mujt. 500 euro. Heq ma bre se e përbi, janë isë me mbonë nërvos më saba, heq ma. Pët lut në bre, o, hetem, ma bre me su gut, rëshoj adhe isu, kur si dit, forta djallë punto, këshure. Shumë i bajat shumë të koka. Gjakov, jetemit, ose i pëlqen takimin e parë ose heq. U kry kje punë zbohat. E, di dhe breakdance me kësy, këshurëm. Prejt. Hetem, këshurë është ta stilin e kanopit sa mirë bën, ha, që. Mirë, Gjakov, mirë. Ngam kënej. 100 euro dhe me bukë dë vetën. U kry! Prejt vishta kry. Edhe e kom një kërkesë. Qërkos Gjakovës, edhe këtë katonar që të tarë zdu me niknej. U kry basat i njëri. 100 ju po 80 euro. Po pësër? Ete ma mujtë e mi gjithë më që ato papagallin e foto vertikalisht. Më falë, ma që pak e rogët? Për ti e bre që fa rogët, më zbaj gojë. Mirë dita. Hajde, Sasa. Sasa. Si, a i mirë, si po kalon profesor të shpia, a jon mirë, krejt, Bjordi, apo rritët, apo rritët, vjen mirë. Mse, ti, qëshe, a i mirë, qësh po kalon Shqipnia tje, qka ka, qka s'ka, kur gjo, krejt mirë, vjen mirë shumë. Sasa, po? Ndëm se t'kena thirë ke bo shumë mungi, Sasa. Po një me a, se pas na ditë. Po t'ja, s'po na besa neve, qka po t'pojme? A t'thash që s'po t'besoja? A i thash diçka që s'pi besoja? Pse mëre kështu po manë gjëtë? Digjo, Tom. Më falë, pëse qesh? Po pëse më the, Tom? Digjo shumë shtine me kesh. A shtine dhe ty me kesh, profesor? Për qëndroho, aman, se e ti si dhe shpuna? T'kapa! Aman i thua turqesht, shqep është të lutem. Mira, që të sa. Edhe një munges, po? Dhe do fluturosh. Qysh me fluturoj? Po njerëzit fluturojnë o i qurë. Shumë që e të thonë, qysh pithu përësërish është qurë. Po kjo vete po ala më provokoj, edhe një këmbo do vjetë, edhe një motra dikuj, edhe kjo mu nuk gudzon me më thonë qurë. Po nuk thamë i kjo qurë, po ti i theksoj.
Unë i thash kësaj qura, o zët, pse më rikështu po ma në gjithne? Lëshoj kamerat, hajde krejt, lëshoj kamerat edhe këshyre kush që të kojna është i thonë qurë. Dhe gjithë kërë, unë mara ki unë të afus në gojë, pastaj të ka prej flokësh, të të rejh, të qoj në fjerë, dhe unë janë ajdari, ti prish dhe ato 2-3 ëndra që të kanë mbetur, kështu që me mua mbil gojën, dhe fol, pse ke për mungesa? A të fol, fol! Po, am tha mbyll e gojën, që shmurët me fol njeri me gojën mbyll. Dhe gjam, ik pe i zyres sos t'kum kap e më të bu. Lësho zyre. A për që t'am keni thira, tani më stuni studentat s'po din kur gjë. Jo, s'është e vërtet, studentat po din gjithshka, po profesorat s'jën kërka heq. Edhe deri sa të ngritët niveli profesorave, na si shtet kena me shku veç të poshtë. Jashtë! Po e pa fishir ish bre, e pa fishir, 200 shpi, 300 budoll. Jo, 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 Bambi, jo, në cipërmarje të vogla mund është me fitu, po mund është edhe me hup. Pra nuk ka bizneset këshia ose të mira, ka menagjer të keq ose të mirë, gjithmonë si pas arbnorit. Menagjer është aj që e drejton, që u dheqë do më thonë biznesin. A e kitë kjo artë, sasa? Po, profesor. A, që ashtu me profesorin. Pra! Shua që të shishë qëto? Qastrit? Të valjëshkët. Bizneset e vogla jenë fleksibile edhe hecin, ato rëshasin, do më thonë. Po, edhe ato kanë rrezikshmërinë e vetë. Sikur krejt bizneset qira, ose të flasim shqip hetem, sikur krejt bizneset tjera. Biznesmenet, biznesmenet bojnë levizje çdo ditë të cilat kanë një rrezikshmëri shumë të lartë. Pra, si hapet një sipërmarrje. Cilat janë hapat e parë të sipërmarrjes, cili është plan programi sipërmarrjes, cili është plan biznesi sipërmarrjes, këtë këto do të diskutojmë me profesor Arbnorin. Por fillimisht, qitni gishtin e kokë, edhe bënja një vetës nga një pytje. Qëfar biznesi kam qef me pas? Qëfar biznesi kam qef me pas? Sasa, qëfar biznesi ki qef me pas, zani? Qëfar biznesi ki qef me pas? Hajde, Sasa! Qëfar biznesi ki qef me pas? Profesor, unë kam qef më konë drejtoresh e bankave. Që. Shma marrë kjo dëshirë kështu banale? Ti e Gjakovës nuk jeme, sodi. Jo, profesor. Hajtë ullë, se kako është i drejta më bankat. Student e dashër, nëse nuk jeni i e Gjakovës, krej që ka mundi me mri është, mundi më konë arkator ose me japë pensione. Kem të full për biznese, jo për poste. Qërë, ma Bambi? Hajde, Bambi. Profesor, unë kam qef me pas një kompani të sigurimeve, temën personale. Që parë, zotën, se di pse e pata një bindje që ata kjo do më bo drejtar, po kjo drejtar i bibliotekës komtare. Profesor, që kjo është cinizm, se unë ja kom njës mi kop gjonat ka pak. A ja ki njës, ha? Hajtë u lorë. Hetem! Po, Gjoko? Pytja ishte, qëfar biznesi ki qef me pas? Ja, s'kam qef nëjse, vëllo. Nëjse, studentë dashur na dim se hetemi e ka një loj biznesi të vogël, po jemi të folë për në të ardhme, ndi shka ma madhore. Shka kishe pas qef me pas? Gjakov nuk kam brena interesim, s'po di që me thonë, s'kam nëjse. Po për shemëll, bohën pun, bohën rëthanat, jetës nuk i dihet. Vëllo, be Gjakov i dihet komplet jetës, as bohën pun, as rëthanat, s'kam nëjse. Ho të përgjigju? Pa i mu me mvejt be Gjakov vish kisha nejt, besom vish kisha nejt, që është pe gjumit direkt në salon, shtri e shpak, ta bin me nxisin të kryt. Kot është derin drek, veç kërëshe u bo dhe dorka, njejt veç kërëshe që i ki bo të dhe djet, pa asni rudh në ftyr. Nese, do rudhat tja stykit bohen që kënaj, që po është do të në shfa ideja, vishë e ka loj idenash. Gjakov, se ke përjetu bre luksin që me dita është mira a keq? Mirë. Po dalën e pak se ja ka njës mës me pëlqyura jote. Po, a? A një jetëm, ti e di mas mirë këtë punë. Hajde vishë ngre bankën pak, vishë të marrë hezen. Të kam zonë, po. Qështu do këllë bere? Tu po, tu po, Gjakov. Mirë. Tu po! Si për marja. Që që po të jam në të djallë? Ylber. Ylber? Po të ishe me më tranu me këtë rëja. Qeshe, po fje. Nga më që po të kanë zaj, Ylber. Kërë pa të ashtë në Prishtinë mas pari me e tu,
punojsha kamarier të Xhakovar. Jo që punojsha kamarier, po edhe dërut u mshtishin mjavçatë shtëpia, shpirtin ma patën hangër. Po madhështia e timit të konë që i pata përbi krejt. Vetëm e vetëm për me marrë një rrugë, edhe qatë rrugë, Xhakovar ma marshin edhe shkojshin lujshin bastore me paret mija. Ku po du me të lidhë në ty, që mos pritja rani për me. U kryj baso. Edhe më sumë thuj, bac. U kryj. Ngom kënej, tasha e nej, vesh me dy përgjigje. Po, jo. U kryj. O... U falj, po. Shko meri dy paketa bira Prishtina. Prishtina. Edhe mos merë diçka tjetër pa lidhe, që shdini jo. U kryj. U falj. Se po, pidi sakt cilë o, se o sponsor zyrtari qefit, edhe ku ta finë son të dakna shloshken, nesë i duk dham kryt pisaj. O, mos fol, o, djall, mos fol për të thëmë. Dy herë të thash, po, jo. Edhe me shtu rëja, po deshe me më tranu. O, shka ma bo mërë burë, nuk muj më ndru, nuk muj. Shka për keset filë që ullëti, edhe me dosh nuk muj. Edhe nuk o për mërënsi i kajtje, mërënsi a je njërë i mirë, a je njërë i keqë. Qube esko merë, hesko merë, hec. U kry. Epi, edhe pak gaz, epi. Atë dukohë njere. Gaz, epi, edhe pak. Ja, nduket se ripi o tu i shku, kajt, Disney i kanë shku. Po, po me farë kjerë dhe që halo ko kjerë atë me hoklogisha në në shpejtësita. Po e që karikat e më meret i keshe, shpinën më kanë thoa. Qka i bonë, më kësaj rokshtoje? A desha i botë, Ramon. Shtetet që shka thune, ka drushe ishe qem. Tive që merë jash lirën atë antenën e shtinë këta, ishte një 20.000 franga atë, vje Mercedes e fi javë në antenën, kretë. Jo me së muj me ndru këto pasha shpirtin Alfredit, po më dhimët kjo se nuk, kur së më ka shgëni, po që e sot? Së të ka shgëni, po që e sot ka shgëni, që e shef? Ne bash sot në duhet shkujmë të zatekim sponsorin të e sot, s'ki e qerë. Babi, ja kësha dhune më në të kjerën te me në mati, a i dresat e lip grupin e gjakit atë për mua vezën. Ha? Unë i kësha therë taksi, ha? Jo be, se në qonë dheri atje që e të full taksi. Ki në qonë njërë atje? Ki një në fund të bori nuk në qonë dheri atje njërë atje, farë folën taj. O, Luko, a në jebë atë rëllës rujësin? O, te ramën që shë a ki te fëtirë, i prasë lojës e të te, ha? O, be që s'ko fëtirë, që për fëtirë, na? Jebë se, o, shë që të një zonin ti, a i veç me zotimin banë. Shtaj, unë kisha therë taksi, po cënë gjep nuk kom. Mira, ti shka bëni, i për një lakallit dhe, i për një taftopuzi, ati e që të rritë e venë, atë djevrë i buat, ha? Ose hësën kumë me zhem, ju e një mësuate me hecën. Hajde ve pa shpertin që saj nënë në jep qatë qelin, haj. Mirë, farëshe e teleskopit e kari nore dojve. Mirë që, ki baba i luane që shë ka himnën? Ku këti? Ki Gjaki Junior kush është? Që, pitjet elementare. Pitjet elementare, cendeve historike të kresë qendrës Evropës të rnozit në këtë në të të shte ma lip kjerën, kjeftir me ma lip kjerën, a. Ju lë me duar në vajtë motorit, a. Këtë në mera. E që këtë gjatin, duke se e ku mdaj, be, oj. A be, i këmet përsh zotin se kem gajle tira, ti gjatin gjoki dit përsh zotin. Dhif shan qerë, ha. Ne bash sot në duhet qeri, që këmë të takojmë atë. Sponsorin të e pa qërë, më venë me Opel Kadett 56-ës. Nuk kom rë i këmet me ndru që aki, nuk kom, se me pa se i kësha ndru... E, adi shka, ma mirë, shko vetë, hajtë, mësëm... Ani be më falë. Jo be s'ko më falë, thmi e ndroj e kjerin, gruj e ndroj e kjerin, ju ndroj e kjerin e që me lujtë për menve. Nuk kom o burë, s'kom edhe s'kom, me pa se i kësha ndru, me pa s'bile s'mi kështë e pa s'u të hitë qëtu. Ani be më falë, shaj. Jo bëm fali këmet se kom gajle tjera. Ta shkuru për men kjeri më ranë men. E raza po gjetë për do mundapi me. Farë folën bëtej? Po t'hy be. Po qa po t'i unë, qka u shku edhe një dreq këshia tje ka ble një kërë grues vetë. 0-0. A unë e raza s'pi 93 si këm përëmtu kërë halo bicikl si këm le.
Po, oni me vlejon, qepi pareve sponsori, ideja marëm njo. Por kjo, aj provo njerë qeni nga dëndizet, se qem kalle ketë. Hajde! Po, ik me ta ho zemrën, ta ho. Edhe i thash, i boja pelte tona grove shqiptare ku do se ndodhe në përbot mu qume i lypë drejtat e veta. Se nuk mën vjeç bonja për i trupojemi au rëgullu halët gjithse cilës. Edhe aj katonori dhe me këtym qyrë mu ka shëtëshkon ka thot kjo, se s'kish pas në ishë shafar senësh. Edhe i thash qakije si e kam qyrë. Më tha, grote kanë vedhen që aty ku e kanë. Edhe heq pe maru këtë mua beti më shtjel në ashplok në sytë gruës e të mive dhe... Se rëzot burri 3 metra gote, bje për tokë për dhe s'kisha pas pasim i dhonë anestezion. Edhe profesor, heq na grot vetë du të muquen kom edhe me lyp drejta tona për i burrave nuk pres kur gjo. Papa, qeshja që banë atë, ne grot duhet të ashtim procesin për para atë që privilegjit të... Po qeshja, po e s'desha po piskat atë se normësimi t'jem. Po piskat se jom krejt e sinqer në këtë kohës, profesor. Po ti këna e mirë atë me t'iren për thëbile me qelen, a? Tu kisha lutë me ma kursy këtë humor se nuk jom fart në Terezi. Papa, gjibani mire mo, pitja ke qëtërsen, ma pitja ke se si është reguluar ati me ligj kjo puna e drejtave të zohet që ka venë Shqipëri, mire mo të hinë e kitë lugave, që pa hunë që unë gjë mire, fëtja. Po pse unë e qka thash? Kuqe, kuqe, u atë citi? Qa bune, prof? Shë pëta mërmenjet, e shë ako mujtë me botër ishte? Po ne që se ligje rota, ne i farë në utër që apo dhionet, pa dhe që është. Mirë, citi, ju lutëm ati, shte të na flesni se si janë të reguluara me ligj, të drejtët e granimit në vendin tonë, me që këtë ligjën shë e kemi, mire këtë kësha ka qëllua. Po, të drejtët e grove, profesor, është begit ti me thilë dhe gjinja ngullën kësisane, se do thonë jo kanë të drejta, do thonë jo nuk kanë të drejta, do thonë jo në kësisane nuk i dim heq, po mas i veqën vete, po të api një shambull fartë mirë. Shambull, a? Po, shambull, pa, shambull. Pa, kunota e mu e të rësta me dot me një burë, me një farë Azizidhin që ashtu i thonë, nejse të ashtë qabëvakia. Qyky Azizidhi, Elen që të farë qike. Kja qika e bukur, e mirë, e këshme, asi qike që i kuqen, faqet mas buke, apë dhe qysh. Nejse, Elen këtë tipi këtë farë qiken, edhe tash qa bonë, kja qika qohët ja lyp se në qita ku inksoj. Por Azizidhi nuk e pranën? Ibe që kjo puna hakjes me cëngjiz dhe qështë, qështë i nërë parët atë e shkaj, po. Kërjet, kërjet, që shkaj, po. Dibur, si po, po, por kë nuk ja jep se edhe se gjysa pasuris i tako nazoj. Edhe, qëfar ndodh tash këto? A fumraja ka ndrejt që këti murë këtë atë kolibën me peleta, par sistemi në ngrejet. Gjina. Edhe tash ti, qëtë që kë Azizi, bën deshje mënyrën më spektakulore. Kur të shtinë në që të farë shok dhome, personi i parë që e vizita... Të problemave ku me gjithë, në është njërë, të në vimë, paspo gjina në ta dreqën. Njeri jo duhet mi adit vlerën seneve, se në të farë dujeja kur gjë nuk mitë. Ka të zoj për profa, ka mirën e qëto? E, po, që dhe që shja, po, ti ki shaka vlojnë nge citi ati që kjo është mëse vërtet, që shja, po, ti që se gjinja të mund të dhojnë se citi është gjeli ketë, gjeli eker, gjeli, ja, ja, ketë citi si pas lukës është gjeli mirë, është gjeli buët, është gjeli arsi, shama, që ki rasti kishe kalzove, ti i ka ndodhe një... E, mu më gandua dhe në vjetë. Po të, po se thojnë, a dhe në gjitha shpije, ka ka një haltë të lëshume? Po, që shje, si pa statistikave, kesha thua ti mund tjetë e vërtet, po. Po, hetë mbucki. Po, prof? Shau bëne, shau vina. Sen vëlla, prof, tu ka vërdis, po shtë naltë. Po të që, ja, po. Hetë ati... Po, fumi shumë i mirë, bre? E, sapuni. Që sapuni? Po, po, sapuni, atë se një sapun për e menet, po i këm lartë i hera, nështë era pak se është pundore. Që, a po, a? Po, po, që, atë. Heto, ti, mësi shkollat e nuk po të hesën me ta bu një pitje të letë, a, trangu të letë. Shë e ka thonë me ke dema kadrisë? Unë di përgjishtin, profesor. Kje, kje talente që është vola, kje ma qënë mollën atë të këti e shabijes në asolë, që sa. Atë për shëto që ke vetë, atë pitje, a i ka posë përgjishtin, a. Unë që, po, ba me talente, a. Mirë, heto, është një pëtje dimenzionit këtë qëtëra. A e din ti, a shkën ki gjodhi me peshkëve se... është në dështë e informat kë e dorës e zgjatër të utë bës famkese? Ndëm, prof. Heta të hanë peshkën ty me djathë sharët. Kur që s'ka të keqe me këtë punë? Pa. Pa. Shlirë, a? Shlirë. Mirë, shte, ti me që të pregjizja, ti më pravim s'kisha duke që ke kri. A po? Pa, pa. A e famlesë, profesor, famlesë shumë.
Ta këmë thëj pak, a? Valoj, po se gojnë e bëjshë. Jo, pak po këgja, një farë. Po. Ua, sa sa? Po, profesor? Qështë betja nuk po të pëlqenë ura jemë, a? Jo, profesor, po kështu koncentru në hartë, profesor, se diqysh që shu do Afrika pëj Amerikës, profesor. Për gjinohet, a? Profesor, ti qysh, mund që të sën harta, edhe jam gjendje në shpe, Rika gjysore të e këqyrë Nepalin edhe sa herë të sho, mdo këtë që pesho për herë të parë, profesor. A që Slovenin s'mej me pa me sy, profesor, se ti qysh shumë do këtë shumë veni zëmët. Sasa, atë shumë ke bindë ti mua. Ti mua ti më ke bindë që ke budala brina nuk ka, a? Mirë, që shte... Po budala brina nuk ka, profesor? Brina ka lopa, demi, kaproli, kali, jo kali s'ka, via, edhi, lopa, kaproli... Mirë, sasa, shte një petja te, shata mërmenja ti për këtë zgjedhjen e Trumpit president? Për derisa populli Kosovës e ka bërë zgjedhjen vetë, unë vetëm mund t'i uroj suksese në mandatin e ti, t'i uroj shëndet dhe harmoni në familjen e ti, presidentit ton të dashur. Oh. Faleminderit. Unë gjë, sa sa ti atë ka kalzu të një kosha të pjeshpjesa që ka hikë fuori në kësumë. Po, profesor, e di, se unë këm punu 6 vjetë në këfar, edhe këm pas një frajer Amerikan, edhe ajo kon ashtu i madh, i zi, edhe i ka pas sytë e kaltër. Profesor, a i mu merke, më hypke në gjep, edhe më qoj kënë marë. Po, profesor, edhe ti qysh, mësej keme lujt me mina, më kam su me majt automatikon, edhe profesor, a i ti për shumë më ka rri, ama unë e dojshë. Se kur i nini ashtë të folë anglesht, unë e diqysh nina shumë e sigurt. Ba, ba, sasa, shteja dhe përshihet gjeneza traumës tuaj, se si ka ardhër. Hëngjë, se shteja vazhdojmi me mësim prënime, a? Vetë vendosje apo qeveri aktual? Po Hikmet, kuna ke pru mëre këto? Po qëta për vla kemi lënë, të zatekin e me ato? Bëlja pak me trita? A po, qëto jam. Hajde. E, ku përshkan? Njerë paguj tani ma sëndesh ka ku dush. Po rebe vla ratë farkije, pse mërzit është taj? Hiq mu ki gajle. A me lënë taksin metr një quta me ndoll? Ndash shumë, ndash nale te 50 euro t'i japëm, farkije. Po deri tash t'jam bon 100 euro. Far folëm be. A me nuk ko problem hiq rej rahat. Okej. Sukses e Hikmet. E kom një kjeru në thash me pas në ruë, pas në spavezaj. Arif Hikmeti, a vo? Gjithmon, taj. Ne jemi ata që t'kina kontaktu t'i për portalin e ri. Ha, shumë me. Qëllo, ne jemi portal i ri në trek e ne është një gjohë shumë e reja për t'i promovau bizneset t'uja. Po bëj, kena po dhe shumë, na keni pëlqy shumë se kishi guzim e shana për statusa e me folj për njerës. Ta mën ketë një qitë kështu. Po, portali johën i promovon vlerët artistike. Po, na i në të interesu me një ofert për te, një ofert të mirë dhe që. Pa tjetër, ne ofertat variojnë, në varet për a doni në facet parë, a doni në facet ditë, qëllo, në facet parë, nëse doni, ajo variojnë për në 603.000 euro vërsisht për rubrikës që e kini ju. Po më pëlqenë shumë, a? Po, në pëlqenë, po, a ka në i se ma të shtrejtë, se portali mirë shumë. Po, si nau, ka, po, me farë profesioni mirë në ju. Na e kina një punë që e lëmvore, ratu në një. Biznisi thellë shumë, e në ka ki biznis punë për herë. Po, ka punë, po, ajë po është zotin ka të zonë ajë sa të lojme më vërgetinjot. A, i lirë, po. A, po, ka pas klikime shumë, ajë lajmë. Nuk e di bashkë sakë si ka konë, po dhe e thomë me fjalët e moja ishte kësho, Getinjo, e ne pse mbahet shumë i math, ajë i vjetë kongët për gjithë njerëzve, mirë po i kamuflonë si me konë vetët, ama nuk vazhë shumë kjo për lejmi qitër të pojmë një matri, ha, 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 ha. Në për flejo, farë sakti në vesh për klikime e kimi qatë e... Klikime, a? Klikime e për voli, jo? Klikime. Ej, nuk... Ka vere fësijet të këtë, a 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 këtë, a
të nazi po, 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 ka kaja, po, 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 parki, po, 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 Hikmet! Hikmet! Aja more paret me vla? O, rah me vla, qëlo, more e kemi ta ndrujmë politikën e portalit. Hej, o djemë, ma mirë kalzoni tash, ta kini pare se ma vënë mazia u bëj. O, vlejem be, birëm be qëtej sa jo minxera se cimë bardë në gjepë se kom. Një trup, me mos 10 kg, me shpejtësin 8 metra për sekund, vepron me forcën e cila detyron me bo lëvizje rrethore në përreth me rrezën 1 meter. O, e shkreta unë. O, zotri, kjo ishte pyetja. Tani, çfar intensiteti ka kjo forcë? Aha, mloj me spjeguves nëse më halë me temë. Jepi edukativ. Fëndiret. Për shambull, e morim një hugordhe dhe vendosim në mes. Edhe ati hugordhit, jasilim një trup 10 kg, ja silin për rreth. Edhe tashti, duhet me di që këtë trupi 10 kg shkon me shpejtësin 8 metra për sekund. Asa m'ka marrë mali për dërmiju. Së kanë shkuar dhëmë dërmiju? A, pa, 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 ato gurët e barë, a i trupi, mah, jetë. Mund të jetë fëmi i vëcër që cilët për rreth gordhit. Edhe, do me thonë. A thua leti, qëfar është duke bërtaj? Mësë është duke, jana, përqendro. Tash, nëse, këto bëjlirë duhet me ditë është i moshta, i shprasta, i gjgofta. A dhe në qysh, unë e ty mëj me të spjegu njësa shumë të saktë. Për shambull, del haveri. Se kuptoj, pëse bijem dashuri dhe nuk bijem në rejtë, e që diqme, a? Edhe unë mëj me të regu saktë, për sa sekonda mënët me kalu qaj tipi murin prej tute. Edhe më zëmbëni prej kësi pytje pa lidje, duhet t'jeni të saktë, mës ma provokoni rinim. Ha, kjo ishte e përgjigja sakt. Ha, to a lëshkën. Aha, po, asë mora vesh parë se qëpër parë. Oh, babi, qëpër po bëllë? Tu i prej thejtë sërish, gjithë që të mundi të arrej. Gjo, mos i idhë, miruaj, ti kem kujtim. Jëtë në Kosovë sërish i gjujna. Ashtu, ha, ndërsa kene në Shqipëri i presim, po në shtëpi, jo në klasë. Sarkozma, po, t'kapa. Po, po, ti t'kapë mirë ti. A të vështë nuk diçka me kjerë se shumë këmë qëfë. Atom. Atom, ku të ramëjnë me? Atom. O, zotë qëfar p***. O, shumë më shtenë me kjerë mëse. Tipi këtën e të shqipnisi e nishë. Edhe këta të portokallis ka pak më shtinë me kesh. Oj, mëse, shumë je e mirë. Dëgjo, ti që motrat. Ske s'ke s'karkoz më, po. A, e kap edhe këta, a? Oh, balerina e fushkosovës. A, dhe po s'vesh? Po si e më zemër. Vëllaj, shumë mirë. Dëgjo, si duket shkolla? Lëçk. Po, programi shkollës, për qen? Shumë i kraqën jam. Ashtu, a? Në një vrejtje, në një gjë? Ja, yeah, super, s'kom vrejtje. A, zemër, qëfar po ha? Imre do ngre do badej ma pëthoj njën të mirë për gjak. Pse, ke probleme me gjakun? A, jo, po i para prej problemeve, djek është e mjeku, oh. E unë tha, me na i qetë, në gomë mëzi klasike, këqyri retë, bile unë tha, për të për bukën tha para se me përbi. O, zemra vogël, o i vogli, më shpirt i vogël, di gjo? Ha? Po në i gjërë e fizikës, ha? Masë më gushto që të semestr se jëmë të umorë me mjekë. Aman, ja, vetëm një gjë. Ja, zdi. Të lutëm. Pasha shpirtin asaj none nuk di sen. Për atë zotë. Masë më gushto dhe? Më fol diçka për anodat. O, nuk di. Mirë, dakord. Vetëm të paktën thuaj fjallën anod. Qyshke? A... A... No... A... No... Da... Bravo, zemra, mëj mirë që ka, më shpirti.
O zot. Ç'bëre? Fal motër. Motër, kur fillojnë ato garat e gjutës në tropoj? Ja, s'ke ka, nuk e ka, vazhdo, vazhdo, hec, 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 hajt, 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 ratë se keqe, hec, zhdukni, hajt. Jana Hajdari? Me kë kam derin? Unë jam Adriana, kom konkuru si sekretare. Ah, sekretare, me këshu ndërhyrje, apo si? Qashtu diçka. E lezeqme që nge? E di, falimderit. Sekretare, mirë, shkona mërë qadrus, është bërftot jashtë. Edhe këto flokët po deshë ndryshoj, dhe vish një gjyrë, vish, se si jemi varim këtu, jemi në shkollë. Okej, zamra, po ti s'ki nevoj mu kompleksu. Izabela, mus të nisim keqë. Pas meje. Me se shkolla ti nuk pa të hethe me të bu një petja. Qa i ka thonë kje demokratis? E, vazhdoj, vazhdoj. Oska. Përsoj, që të ja huq. Heta ta hanë djathin me peshk shorrit, jo po peshkun me djath shorrit. A e se një më zërë, e dhe më ajerë të shkërë jetë shtërë. Mos provoka. Zërë. Ajde se kam i ratë e turë mollë. Zërë! Mas. Për zotin, a? Mas. Pra të zotin. Ha, da, doke, ha. Dija. Mas, me mas. Prisa portokallin në shpirt, kanë ismë në rria. Aksion! Ja, dhe, kur për mërshë shëtë kartelin hepi në Neptun, për këtë thejer. Kesh kartë zëna. Falë, mësënë alë. Se nala. Aksion! Në jëmër! A do në mësënë alë, ti më shëleguen. Falë. Mësënë alë. Aksion! Në jëmër! Hatë për mes në lotë ti më shëleguen, hetem! A. Për keshë. Parë dhe në. Set! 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 Aksion! Në jëmër! Hatë për me... Dhe për keshë të ashtë të ishune. Parë!